Lindaj drejton për dyshim. Sot bëhen 16 vjet nga miratimi i Kushtetutës së Republikës së Kosovës. Kushtetuta e Kosovës u ratifikua më 9 prill 2008 dhe hyri në fuqi më 15 qershor 2008. Kushtetuta është akti më i lartë juridik që garanton të drejtat dhe liri themelore të të gjithë shtetarëve të vendit. Pjesa më e madhe e kësaj kushtetute rrjedh nga plani i ish presidentit Martti Ahtisaari, duke i dhënë kështu të drejta specifike grupeve minoritare dhe një ambienti më të sigurt për gjithë shtetarët e Kosovës. Kushtetuta definon Kosovën si një shtet me pikpamje neutrale ndaj fesë, nenitet. Ajo ka 14 kapituj dhe 162 nene. 9 prilli është zyrtarisht fesë shtetërore në Kosovë, që do të thotë se institucionet sot e kanë ditë pushimi.